Edhe unë jam një nga ato firmtarë që kanë firmos bashkë me kolegët dje, që tjeni i pranishëm komision. Doja dija, nëse mundësh, patët nëj sebep, nëj indicje, nëj shkas që filluat këte investikim, kishit në sinjal, nëj informacion nga qytetarë të cilët prisin rallë për shqetësi, apo kishin bërë kërkesë tek presidenti dhe kishin kaluar çdo afat, nërsa tjerë merrnin pasaportë brenda ditës, si cituat ju, apo është thjesht në rutinën e punës tuaj si gazetar investigativ, me sa di. Pyetja e parë, së dyti, me shërbimet keni patur kontakte, me gjithë se zbesoj që ato ju japin informacion ju, keni dërguar ju si gazetar për të kryqëzuar i fare informacioni para se t'i bëni publike agjensive ligjzbatuese në Shqipëri, të cilat i japin presidentit të Republikës informacion individ pas individi që plotësohet e kuadri plot ligjor në përputhje apo në lidhje me rrezikshmërinë që paraqesë individ të pajisur me pasaportë dhe me shtetësi shqiptare për sigurinë kombëtare. Në disa agjensi ligjzbatuese në Shqipëri që dërgojnë kur i kërkohet, mbrenda ai rasti ekzemplar i protokollit në datë 28 shtator, në orën 9, të marrësh pasaport në orën 4 mazdite, besoj që është rast përjashtues, nuk ekziston mundësia që të ketë letër këmbime të atij lloji, dhe që do të kërkoja nga kolegët, pasi të marrë dhe përgjigjen e pyetjeve, nëse ju do të më jepni përgjigje, është që puna e komisionit të mos ndalet vetëm në dëgjimin e gazetarit në ruar që kemi përballë, por të drejtohemi në drejtën që na jep edhe rregulloria e kuvendit, edhe kushtetuta e Republikës së Shqipërisë, shërbimit informativ dhe agjensive tjera ligjzbatuese për të kërkuar informacion të detajuar në lidhje me çfarë ka ndodhur me 390 dhënjet e shtetësive. Bëhet fjalë për 3 vite, nështëa që të mos jemi paska ikë, zoti Maliqi, po, që të mos i duket, pakën unë, nuk di pikpame dhe kolegëve socialistë, që të mos i duket si kur e kemi dy fekt në sy me presidentin e sotëm, nëse komisionit do tjetë dakord, të kërkojmë informacion edhe për procedurën e dhënjes shtetësive në 75 vjetët e fundit, nëse po them bëjmë një autopsi se që ka ndonë Shqipëri në gjithë vitet, pra mund përfshihet që rast analog, të e kërkoj të kolegë dhe mi të komisionit, edhe procedurët që është njëmë nga presidenti para ardhës, para metës, që të qetësohen ata që janë pro metës, besoj që sotë dhe meta vetë që unë të paktën, po besoj dhe ju, më shumë se unë ju e keni votu dhe në 2017 një pjesë e mire juje, po unë nuk kam asgjë personale me Ilir Metën si Ilir Meta. Me presidentin e Republikës, nëse ka dhënë shtetësi pa marrë informacion konkret nga agjensitë që ligji ngarkon për t'i dhënë presidentit informacion, të ndjekim rrugën ligjore që një gjënë tila rrasë, nështë a ju a ne, masi ta mledhën gjithë informacionin e nevojshëm, pse jo mund të drejtohemi prokurorisë speciale me i kallëzim që njësin hetimin. Unë do të doja konsensus në kolegëve të komisionit që të drejtoheshim institucioneve ligjzbatuese, shërbimit informativ më së pari, drejtorisë së migracionit, ministrisë brendshme, për ta shtym atë periudhën për cilën bëjmë kërkesë për 5 vite që të mos jetë vetëm presidenti Meta, të shikojmë dhe presidentin para se si ka vepruar institucioni presidentit në rastet e ngjashme me të. Të falenderoj dhe të prisoj. Faleminderit zotë Morizi.